Në vazhdimin e takimeve me banorët të fshatrave tashmë të Bashkisë së Re të Vaudesit, kandidati i Partisë Demokratike Zef Hila është ndalur në fshatin Shelqet. Në këtë takim, prezent ka qenë edhe kryetari i grupit punës për Partinë Demokratike, Gjokul Dedaj, i cili gjatë fjalës së tij evidentoi faktin se kjo bashki e madhe ka nevojë për njerëz të zotë dhe të bashkuar rreth një qëllimi të vetëm. Kësaj bashkie të madhe ne duhet i dalim për Zot. Dhe kësaj bashkie të madhe i delet për Zot me njerëz devotshëm, me njerëz punëtor, me njerëz që kanë vlera të veçanta, me njerëz që kanë dhënë prova, që dinë drejtojnë, menaxhojnë bashki dhe komunat këtyre niveleve, siç ne kemi pas fatin dhe kemi sot Zef Hilen, kandidatin zyrtar të Partisë Demokratike për këtë bashki. Nga ana e tij, kandidati i Partisë Demokratike Zef Hila gjatë fjalës së tij evidentoi disa prej prioriteteve kryesore, të cilat do të implementohen brenda një arku të shkurtër kohor në gjithë territorin e njësisë së re administrative Bashkisë Vaudesë. Tashmë ne do të flasim për një strategji në fushën e arsimit, që do të thotë nuk do të kemi absolutisht asnjë lloj justifikimi për të justifikuar përballë banorëve tonë. Nuk do kemi absolutisht asnjë lloj justifikimi nëse ne do marrim votbesimin. Nuk do abuzojmë asnjëherë me votën tuaj, por vota juaj do të jetë gjithmonë në shërbim të qytetarit. Për të shërbyer për herë, çdo ditë, do i themi stop asaj drejturie, asaj shkolle kur nuk zhvillon mësimin normal. Ne do i themi stop asaj qendre shëndetësore ndaj atij mjeku cili do qoftaj kur del dy herë në javë në punë. Dhe këto raste janë të pranishme sot kudo. Ne jemi për të thënë stop edhe atyre infermierëve, apo infermierëve që nuk vënë në shërbim të qytetarëve. Të gjithë këto paguhen vetëm nga taksat tona, vetëm një menaxhim. Perfekt, një bashkim joni, ne do bëjmë mundur që bashkia jonë me të vërtet të jetë një bashki model. Problemet janë të mëdha, sfidat janë të mëdha që ne kemi përpara. Baza dhe mbështetja jonë nuk do të jetë vetëm tek fondet e qeverisë shqiptare, por do të jetë në çdo donator që ne do të bëhemi të besueshëm. Zef Hila vion takimet në çdo zonë, tashmë të kësaj njësie të re, duke takuar banorët të zonës, por edhe duke u njohur me problematikat të cilat shqetësojnë komunitetin dhe kanë nevojë emergjente për zgjidhje.